Dhe nga një kolegë juaj që quhet Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh sot kundër ndryshimeve në Kodin Penal të miratuar në parlament, me përjashtim të rastit që lidhet me sanksionet e përhapjes së koronavirusit. Për ne, një pjesë e mirë e propozimeve nuk kanë qenë nevojshme. Qeveria ka përforcuar me dënime administrative relativisht të rënda parandalimin e shkeljeve të rregullave të karantinës dhe në gjykimin tonë e gjitha kjo ka qenë e mjaftueshme me përjashtim të rastit të një personi mbartës të infeksionit i cili me vedije shkel rregullat e karantinimit detyrueshëm dhe me vedije rrezikon shëndetin e një bashkëqytetari apo bashkëqytetarëve të tjerë. Basha akuzoi gjithashtu qeverinë se paketa e propozuar është e pamjaftueshme, ndërsa kërkoi reagim të shpejtë pasi sipas tij situata është e paprecedent. Duke u ndalur tek paketa financiare, Basha tha se nuk po zbatohet dhe nuk po shkon aty ku duhet, duke sjellë në vëmendje edhe denoncimet e bërë në media. Pran opozitës, pran mediave, për ditë po rritet volumi i ankesave të qytetarëve të cilët nuk marrin asnjë lloj përkrahje, asnjë lloj ndihme dhe as përgjigje kur e kërkojnë këtë. Ndaj u bëj thirrje autoriteteve që pa humbur kohë të marrin masa për shkëndar të paktën ndihmën e akorduar në paketën e parë. Kjo duhet bërë në mënyrë transparente, duke bërë të ditur listën e personave që e kanë përfituar, ku çdo kush, çdo qytetar të marrë vesh nëse janë apo jo përfitues, dhe të mos përplasen në përzyra të mbytur nga stresi, nga dëshpërimi dhe nga pamundësia. Kërkoj që më njëherë aktet administrative të vënë lëvizje dhe paketën e dytë, sepse paketat që mbeten në letër dhe nuk zbatohen, as nuk hajnë, as nuk pijen dhe as nuk i vinë ndihmë njerëzve. Lulzim Basha gjatë komunikimit online me gazetarët tha se qeveria duhet të përfshijë edhe bashkitë në procesin e menaxhimit të epidemisë COVID-19, pasi sipas tij janë përjashtuar tërësisht nga procesi. Prandaj prioritet absolut duhet të jetë procesi i gjurmimit të rasteve të infeksionit, historia e tyre dhe zinxhiri i kontakteve. Në këtë drejtim, pushteti vendor ka qenë dhe mbetet jashtë loje. Ndaj kërkesa jonë e parashtruar dhe institucionalisht si opozit është që menjëherë në bazë të ligjeve në fuqi të normohet përmes një vendimi të Këshillit të Ministrave angazhimi total i pushtetit vendor së bashku me institucionet e shëndetit publik në zonë për të bërë të mundur gjurmimin dhe izolimin e gjithë rasteve të infeksionit. Kryedemokrati i bëri thirrje kryeministrit për të ndihmuar median në këtë situatë epidemie.